Udhëtimi drejt lurës është i vështirë. Rruga e amortizuar lën prej vitesh në harres nuk të lejon të shijosh panoramën mes maleve, duke të detyruar të lëvizësh me kujdes dhe makinat larta. Nga Tirana, duhet rreth 4 orë për të prekur dhe për të vizituar një nga zonat më të bukura në vendin tonë. Investimet kanë munguar, vetëm në njërë sporadike ata që e njohin mirë zonon, janë rikthyer për të bërë ndërhyrjet e tyre. Vlerat natyrore, bimësia janë dëmtuar, por pasurinë e religjionit përmes harmonisë fetare nuk e ka shbërë njëri. Në këtë parë kombëtar prej 1300 hektarësh, rrethuar nga malet me lartësi 1700 deri në 2000 metra mbi nivelin e detit, janë rreth 300 shtëpi, disa fshatra. Familjet të cilat kanë vendosur të mos braktisin shtëpitë e tyre pavarësisht izolimit që të shkakton mungesa e infrastrukturës. Pak e din që lura, përveç kësaj panorame natyrore, mbarte edhe vlera fetare. Lura shembulli një vendi për Shqipërinë dhe jo vetëm, ku komuniteti përmes besimit jetoni paqë, duke respektuar ritualet e secilit dhe festat. Në xhamin e fshatit, ku kryhet rituali faljes së muslimanëve, që përbën edhe shumicën e besimit në këtë zonë, katolik dhe drejtues të këtij komuniteti marrin pjesë në lutje si dëgjues. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. E njëta gjë ndodhet në rastet e meshave dhe krishtlindjeve. Në to, edhe në trezat e familjeve të krishtera, ftohen dhe marrin pjesë muslimanët. Shkëmbimet më të bukura fetare janë edhe përmes lidhjeve të kurorave, martesave. Bisedojmë me Nikol Vladin, burrin e mençur 83 vjeçar që drejton komunitetin katolik dhe administron kishën e vetme të zonës, Megani Bucin dhe Lazam Kaçin, burrat që janë rritur dhe edukuar mbi bazat forta të tolerancës fetare. Ne katolik i respektojmë shumë dhe na respektojnë shumë ne këta. Se një natë që pata priftin ke shpia, ftova edhe shehu, ishte shemu arremi. Dhe prifti atë natë tha, ju do pini raki, unë e shehi nuk do të pijim. U boni mesh ke kisha e lurës, pjesa më dërmu se ishin musliman. Dhe në atë rast, prifti tha, të gjithë njërzit do i heqin kapelat, kurse shehi bos ta heqi. Kaq besim e kaq respekt kanë pas për njëri tjetëri. Ka një farë ndryshimi, muslimanët, e fetojnë vetë, po asistojnë, vizitojnë, urojnë edhe feja e krishterë. Pa asë një lojë, si tu është mënjanimi apo shmange nga këto bile, janë dëgjues, kur do që falet Bajrami, kur do që falen Taravi, ftohen në për Taravi, të gjithë shumë ato që i kemi në afërsi, ftohen. Po ka edhe të tjerë që jetojnë në një familje, edhe katolik edhe musliman. Zef do që atë ditë që hatë si farë edhe ajnot atë ditë. Hatë si farë me musliman, edhe atë ditë nuk e prishte e kishte Ramazan. Pra është një traditë që ka vazhduar në vite e vite? Që herët kemi vazhduar këtë rregull. Këtu janë 4 fise që kanë katolik. Është Vladi, është Kaqori, është Rajta, është Markola. Të gjithë të fise, gjithë me janë musliman, gjithë me janë katolik. Duke qënë kështu këtu janë kushri, janë një stafërt, janë mish masane, jemi mish, jemi shok. Unë çdo mjes se kam qenë ta pini kafe me Nikol Vladin. Në lur është e zakonshme kur një imam drekon me një prit. Sikundër në shtëpitë këtyre banorëve, ftohen besimtarë të respektiv kur shtrohen sofra krishtlindjesh dhe bajramesh. Unë vetë jam që vajzën time të funit e kam dhënë muslimani. Baba im 100 vjet që bani, ai bonte be vesh për teshe, nuk bonte për kish. Për teshe gjithmonë e kishtë. E bilja pa në vunje e pitet, do të biba pra të teshe, mushër që më të pushtë keshë. Gjeqë fista kur e në lurë, tha kështu, tre zhënë si kom pa në lurë, sa si kom pa kërkun. Një tha bërshqetet në një familje katolike e misliman, tha vetëm këtu e kom pa. E dita tha licent, ti e në bidhimi metra mini veldetin e plot me uj, dhe e treta plaku i vjetër, pas një klasë shkollë shumë i menqë. Islamin është paqë, në kuptimin e përgjithshëm, është paqë islami. Islami nuk
predikon luftën. Edhe gjithkush orientimin më të sakt e kanë Kur'an. Hysni Buci ka drejtuar këtë komunitet prej 12 vite, si ish kryetar komune, edhe ai ka histori për të rrëfyer. Lura ka një të veçantë në krahasim me pjesën tjetër të komuniteteve. Komuniteti islam me komunitetin katolik kanë pas historikisht dhe vazhdojnë të kenë një harmoni fetare dhe kjo e vërteton më së miri në të gjitha evenimentet fetare që kanë muslimanët dhe katolikët. Në Lurë, një personalitet i quajtur Prang Rajta, do të Prang Rajta, ai kishte pjesën e vet në muajin e Ramazanit. Për shembull, në muajin e Ramazanit muslimanët falin Tarawih-in dhe ai kishte një natë të caktuar që ftonte edhe hoxhin edhe xhamatin musliman. Biles edhe enët e kuzhinës i kishte të posaçme për muslimanët. Në mënyrë simbolike, Myftiu i Tiranës u Ligura vizitoi kishën e Lurës, nga ku përcolli urimet për Kurban Bajramin. Ishte një detyrim fisnik dhe madhor për dhënë një urim nga kjo objekt kulti, nga kisha e Lurës, për gjithë muslimanët dhe gjithë qytetarët shqiptar si shenjë e harmonisë e bashkëvllazërisë son fetare dhe kombëtare për gjithë shqiptarët gëzuar për shumë mot Kurban Bajramin. Ne katolikët mbështesim fenë muslimane, mbështesim harmoninë që kemi dhe gjithmonë këtë dita e Bajramit t'i gjejmë më mirë, më të begatshëm dhe t'a gëzojmë për shumë vite. Lura shfrati Doni Kollkaçorit, klerikut, politikanit dhe dietarit shqiptar, në shkruesi deklaratës së pavarësisë. Është zona e 12 liçeneve, ka bimësi ujore të pasur, por edhe vlera të tilla fetare dhe njerëzore që pak i njohin, ndoshta dhe pak i besojnë, në kohën kur bota është e tronditur nga krimet dhe terrori që bëhet në emër të besimit.